Rruga e Aleksandër Goga është një nui ditëse në qytet pasi shtrihet nga sheshi Liria deri në Porto Romano. Duket se në planin të afërt të bashkisë së Durrësit është parashikuar një ndërhyrje në segmentin nga mazoleumi i dëshmorëve deri te spitali rajonal. Në lidhje me këtë, autoriteti vendor ka hapur procedurën tenderuese për përzgjedhjen e kompanisë që do të hartojë projektin. Bashkia rekomandon që në hartimin e këtij projekti të përfshihet ndërtimi një rreth rrotullimi pranë mazoleumit të dëshmorëve, një kursi bicikletash, si dhe rivitalizimi fasadave të ndërtesave përgjatë kësaj rruge. Vlera e përcaktuar për këtë qëllim është 4.166.660 lekë, ndërsa data e fundit për dorëzimin e dokumentacionit është 20 maj.